Ich bin Duchen, Studio Verona, Cenarban, Aydin, zdo javë të bukur. Për Duchen time, kujdeset një stilist i jashtëzakonshëm, dizajner Elmar Syla, i cili vjen nga Mitrovica dhe përfaqëson fabriken e tekstilit që ndodhet në Mitrovicën tonë të bashkuar. Një dua të rëfitje. Gjithashtu, dua të falenderoj një miktimin i cili tani në këtë moment gjendet në Rusi dhe është duke u shëruar nga një aksident që ka pasur Bojari Lazi, që une e përshëndes shumë, e përqafoj dhe i uroj shërim të shpejt dhe kthim sa më të shpejt në vendindin e ti në Tetovë. Gjithashtu, studion urban.